Jo. Ja, mai apmokta. Uite, du-te, uite. Simplu pe asta. Bună. Asta că e, a cadat lui? Lui e cec. A cadat lui gata? Po, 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 că mi-e dur zeină, doi din prag. Ce că e? Haide. A că e për lopt. A, Gloria? A? A că e për lopt? Edhe për lopt. Këtë t'ja shoh lopve. Bram, mi bakal! Pi, në shepi. Qa buke hëngomari? Në qa kuptimi? Qa t'i jap, ka shtan? Barën. Barën. Po këto kanë ujë këto, ke karoca. Kanë. Kanë. Po, po, dhitë, shepi qikë.